ndërsa si piese narrativit dhe frymës asaj marveshje, deklaratët përbashkët, nuk është platformë në fakt, është deklaratë e përbashkët, nuk nënkupton pjesëmarrjen e përbashkët në një qeverisje eventuale, po ishte taksativisht e shprehur edhe nga kryeministri Rama, po edhe nga palët aty, që do si udhëheqës i partia më e madhe politike shqiptare, BDI-a, do i udhëheqë negociatat me partnerin eventual Macedonas, cili do qoftë, që ta zbaton. Dhe në qoftë se arrin që këtë deklaratë përbashkët me pikat përbërse të saj, ta imponon në marrëveshjen e koalicionimit, palët do e votojnë atë qeveri dhe ato zgjidhje që do dalin nga si rezultat i kësaj platforme të deklaratet të përbashkët.